Ta e Partisë Demokratike të Kosovës në Mitrovic ka kritikuar kryetarin e komunës Agim Batiri për këtë qeverisje gjatë 8 viteve sa është në këtë pozitë. Sipas PDK-s, Batiri jo vetëm që nuk hapi mira vendet e punës që i premtoi, por vetëm sa i zhyti qytetarët edhe më shumë në varfëri dhe trashi korrupsionin. Drejtori të TK-s. Partia Demokratike e Kosovës, Dejga në Mitrovic, ka akuzuar qeverisjen lokale në këtë komunë për degradim institucional në 8 vitet e fundit. Pushteti aktual i Lëvizjes është vendosur në krye me Agim Batirin, jo vetëm që nuk i përmbushi premtimet e tij megalomane të hapjes së 15 vendeve të punës, por për vetëm për qytetarët në rëndom të Mitrovicës e zhytën me tenë varfëri dhe mjerim. Sipas Brahimit, përzgjedhja e drejtorëve të shkollave, për të cilat tha se u përcollën me tendencën e pushtetit komunal të vetëvendosjes, u bë për të vendosur kontroll të plot mbi institucionet arsimore përmes instalimit të militantëve të tyre partijak në cilësinë e drejtorëve. Involvimi i ministrës së arsimit Zonis Nakovsi në diskutime brenda ambienteve të zyrës sekretarit Batiri, se kush duhet të zgjedhë drejtor me shami apo pa shami, para se komisioni të dërgojë emrat e propozuar të kandidatëve, flet për seriozitetin dhe vetësmërinë e pushtetit komunal të Lëvizjes vetëvendosur në Mitrovic, këtij pushteti me ikje që me çdo kusht dhe me çdo mjet të vendos kontroll politik mbi institucionet përmes politizimit të tyre me militantë partijak. Brahimi shtoi se ky proces duhet hetohet edhe nga organet kompetente legjizbatuese në mënyrë që komunës dhe sektorit të arsimit në Mitrovic t'i kthehet digniteti në përkëmbur tash e 8 vjet.